për shëndetje të dashur në zënas. Mirë se si po takohemi për sëri, me mua mësuesen se bëhate. Pra sëtë, do e kemi një njësi shumë interesante dhe shumë e këndshme për ju. E di se të gjithju i do një festat e fund vitit. Apo? Mirë atëherë. Dhe për festat e fund vitit, zakonesht përgaditimi përme në vitit të ri, pra. E atëherë nësot do mësojmë përme e parë e vitit të rrimë i mund t'i hapni librat faqe 46 dhe 47. A të rrimi goti? E pranzënës të doshur, sot dë mësojmë një tërgjëm që është shumë interesant për përpemën e partë të vitit të ri. A të herë, përgatë ditunit të gjithë, besoj se si i keni të gjithë librat hapur, ju lundë faqe 146 dhe 147. Bukur shumë dhe para se të fillojmë, të ledzojmë, atëherë do i bëjmë disa pyetje. Ju pëlqenë, ju lundë. Po mësusës brejve, e dimë se diku i thejme pema e vitit të rria, po dhe ne në jetën e përdiqme dhe brejve, cili mund të thejme dhe ashtot. Po atëherë, keni regulluar pemen për festën e fundë vitit? Po, vukur shënë, Ju ka dalë bukur, shumë bukur. Asa mirë. A të herë, qëfar keni vendosur në bi pëmen festive, apo në bi bredhin festive? Dritat, ju lund. Tjetër, topa me në gjyra. Ju lund, po tjetër, dhuratat të ndrëshme. Shumë bukur. A të herë, të dashur, fëmi. E disës bukurimet e juja janë shumë të mira keni vendosur drita, dhurojata e shumë gjërat mira. Ju lumt. Po kush kujdeset për zbukurimet e pemës festive? Prendret, asa bukur. A të herë ju jo i bleni bashkë me prendret apo vetëm prendret? Bashk, prendret ju lumt, ju lumt. Gjithmonë jam prindrit që kujdesen për gjërat më interesante dhe më të veçanta për fëmijët. Po, pra, dhe shumë prindër bëjnë të mundshmen dhe të pa mundshmen që ju të jeni të lumëtur në netet festive. Po atëherë, bukur shumë, do shohim se qëfar bëri një prind për fëmijet e ti. Atëherë mësuesës, do e ledzojmë së bashku të regimin dhe aty ku janë figurat të cilat zavëndësojnë fjallet apo dhe emrat. Atëher po fillojmë. Pema e par e viti të ri. Një druvar jeton në një shtëpi në mes të një pylli me tre fëmijet e ti. Për festat e fundvitit duke mos mundur t'ju bëjë dhurata, fëmijeve, soli në shtëpi, një bredh, apo një pem. Por, pema ishte varfër, ndaj doli në kërkem të ndo zbukurimi për të zbukuruar. Rrugës takoj një babadimër me shkop druri. Druvari e ndihmoj të mbanë të thesin. Baba Dimri ja dha një shishe duke këshëluar që të bënte fluska me shkum sapuni, që t'i vartë në pen. Pak më tutje të koj një grua, e ndihmoj edhe atë. E grua ja ja dha, një fije peri të gjatë nga lëmë shqipre leshi, që kishte me vete dhe i tha, ta lëthte rrëth e përqark pemës. Në fond, takoj një plak që kishte fëtot dhe i dhuroj shalin e ti. Plaku i dha një deg pëmë duke i thënë që ta vendoste në maj të pemës. druvari bëri gjithë që i kishin thë njerëzit, që i takoj gjatë rrugës. Nuk ishte shumë i bindur, por mrekulli andolli. Sa po druvari i fryu fluskat drejt pemës, ato shëndruan në topa. Apo zbukurime? Fija e perit o bëfjëngë, dhe dega pemës në një yll vëzullues. Druvari dhe fëmijet e ti nuk po besonin syve. Kështu, lindi pema e vitit të ri me topa qelqe, me fjango dhe me yllin në maj. A ju pëlqeju? Po, shumë ju pëlqeju. Ishte pra një prallë shumë interesante por druvari ju lumët ashtot të pra, druvari bëri që mos që fëmije ta kishin peme e vitit të rritës bukuruar. Dhe në fund, aja rriti? Po, pra, ashtot, të e arriti që limit dhe të gjithë e ndihmua druvarin dhe fëmijet e druvarit undje në fund të lumëtër. Bukur shumë, Atëherë mësuesës, kemi. Atëherë mësuesës, shkruaj fjallet që janë zëvëndësuar me figura. Pra, të gjitha figurat që kemi këtu brenda për ne do i shkruajmë emrat e tyre. Mund të fillojmë nga fillimi, apo mundemi se atë të qëfar në në sy dhe në mendje si të doni mësuesës. Unë t'i provojmë që të dyja është shumë interesante. Atëherë, më thuani se cila fjallë ishte zëvëndësuar me ndonjë figurë. Druvari pra, ju lumët, po tjetër, shishët e mbushur, ku shë edha shishën e mbushur? Baba dimre, bukur shumë, dhe shfar kryoj nga shishën e mbushur? Fluska, ju lumët. Po nga fluskat, qëfar u bën? Zbukurimet, pra, u bën topat për pëmen e vitit të ri. Po tjetër fjallë, cila është zëvëndësuar? Shika në tekstën mësuesës dhe gjeni. Shtëpi, pra, është zëvëndësuar fjalla shtëpi, apo dhe emri shtëpi. Bukur shumë. Po tjetër, plak, bukur, shal, deg, peme, bukur shë. Bukur shë. Tre fëmijët. Ashtu të pra, me figur, është zëvëndësuar fjole tre fëmijët. Po tjetër, babadimër pra. E do një babadimërin? Po, i kini menduar dëshirat e juaja. Asa bukur. Do kemi orën tjetër që do flasim ne për baba dimrën dhe për dëshira tona. Festën e fundvitit. Ju lumt aty ku ishte kalendari, pra është zëvëndësuar fjala festën e fundvitit. Po tjetër mësuesës. Shikoni figura dhe gjeni fjalën. Fluska. Bukur Bukurshëm. Shumë bukur. Po tjetër yli. Po tjetër, shikoni, kemi fjolende? Fije peri, pra, lëmsh. Të gjitha këto kanë qenë me figura. Bukur shumë. Po tjetër, dhurata, ashtu të pra, po mësusës, ashtu pra, ju jo, keni caktuar se cila dhurata do usielë babadimre keni menduar? A, sa bukur. Po tjetër mësusës, pëmë, bravo. Bukur, po tjetër, ma thuani, ma thuani, shikoni figurat dhe ma thuani. Shfar në kam betur tash? Balona, pra. Ju ljumët, po tjetër mësusës, apo zbukurime, si të doni. Dhe grua, pra. Besoj, se të gjitha figurat i kemi zavëndësuar me fjallë apo emra të ndryshëm që janë zavëndësuar brenda prallës. Ju pëlqeju prallat të gjithë dhe? Bukur shëm. E pranë zanës të dashur, ju duhe kini një aktivitet. Dhe aktiviteti juaj ju është që të vizatoni pëmën e vitit të ri dhe brenda saj të shkruani tri dëshirat për vitin 2021 dhe urojnë nga zemra që të gjitha dëshirat e juaja të apletsohen. Dhe deri në aurën tjetër, miru pofshim!